Për ekonomin Dibrano është ngjallur një fije shpresë për zhvillimin ekonomik, deklaroi për gazetarët kryetari i komunës së Dibrës Argëne Fida pas kthimit të tij nga vizita e realizuar me mërgimtarët Dibrano në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot e kam ditën e parë të punës pas një vizite në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku siç e dini është një diaspor shumë e fuqishme nga Dibra. Mbi 15.000 banorë me origjinë Dibrane jenë vetëm se në rrethinën e New Yorkut dhe New Jersey-t, dhe që sot ata jenë në sferat e ndryshme të biznesit shumë të fuqishëm, por jam i kënaqur që edhe në sferat tjera të shoqërisë, në për spitale, mjek, avokat, inxhiniera, që përbëjnë një garanci që angazhimet e tyre në të ardhmen për Dibrën të jenë më të mëdha. Për dallim nga vizita para 4 viteve, qytetarët me origjinë nga Dibra shfaqen interes shumë të madh për zona tona zhvillimore, posaçërisht zona universitare ekonomike te ish kazerma Liman Kaba, por edhe për planin detal urbanistik që do përgatitet deri në verë të këtij viti për plazhin liqenit të Dibrës. Mërgimtarët më së shumti që janë të interesuar për politikën tatimore të Maqedonisë për tatimin në pronë që ka komuna e Dibrës, a i me tëj nënvizoj se mërgimtarët që janë të interesuar edhe për sigurin gjithësisht garancinë e kapitalit të investuar në Dibër, me interes që të investojnë në Dibër duke hapur vende të reja të punës me qëllim për të ndërprerje migrimin. Për investime kapitale më të fuqishme, ishin shumë të interesuar si do shkoj fati i integrimit të Maqedonisë në proceset euroatlantike, dhe ne munduam që të gjejmë bashkë me ata mirëkuptim që pa marrë parasysh kësaj gjendje, ata të hynë në një rrezik me kapitalet e tyre, siç kanë hyrë edhe investitorët e tjerë në Maqedoni, të bindur që lëvizje të mëdha tektonike në Maqedoni nuk do ketë në periudhën e afërme dhe se Maqedonia me ndihmën e faktorit ndërkombëtar, por edhe me lëvizjet politike të mbrendshme që duhet të bëhen, do gjendet një kompromis dhe do del nga kjo që është sokak. Pra kthehem me një optimizëm shumë të fuqishëm se para 4 viteve dhe se Dibranët nga Shbaja muaj që vinë do jenë të pranishëm këtu të interesuar në licitacionet për blerjen e tokave ndërtimore, por edhe në zyrën tonë të zhvillimit ekonomik për elaborimin të projekteve të tyre, të programeve për bizneset e tyre. Lidhje me shoqata Dibrane dhe mërgimtarët e kamur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ka realizuar këshilltari i kryetarit të komunës së Dibrës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mërgimtari Dibran Ibrahim Kolari, i cili është edhe aferist më i ngathët me investimet e tija në Dibrë.